Përshëndetje, do të punoj me librin Gjuha Shqipe 9 të shtëpisë botuese Filara. Mësimi i parë, njohuri mbi komunikimin. Në krye të tekstit janë dhënë 4 foto, të cilat tregojnë disa mënyra komunikimi. Pasi unë të kem shpjeguar mësimin, ju, ose së bashku, do të tregojmë si realizohet komunikimi në to. Atëherë, fjala komunikim vjen nga latinishtja komunis, që do të thot i përbashkët. Vini re me kujdes, ku bie theksi fjalës komunis. Atëherë, komunikimi është një proces i dy anshëm, që realizohet midis dy ose më shumë personave, gjatë të cilit pjesëmarrësit jo vetëm shkëmbejnë informacione, ide dhe ndjenja, por gjithashtu krijojnë dhe ndajnë mendime të ndryshme. Kjo do të thot që komunikimi është një mjet i rëndësishëm që lidh njerëzit. Unë kam menduar që këtë mësim të parë ta ndaj në tri momente kryesore. Momenti i parë, cilat janë hapa dhe elementet e realizimit të një komunikimi. Së dyti, llojet e komunikimit dhe në mbyllje, a mundet që komunikimi të mos jetë i suksesshëm, ose cilat janë disa nga pengesat që e bëjnë të pamundur komunikimin. Le të nisim nga hapi i parë, hapat dhe elementet e realizimit të ti. Procesi komunikimit përbëhet nga disa hapa, që do të thotë, dërguesi i transmeton mesazhe marrësit. Kur nis procesi komunikimit? Atëherë kur dërguesi i përcjell marrësit një fakt, ide, opinion apo informacion të çdo lloji dhe përfundon atëherë kur marrësi reagon ndaj mesazhit të marrë. Atëherë hapi i parë. Dërguesi është personi që fillimisht planifikon dhe realizon në mendjen e tij një mesazh të caktuar dhe më pas e transmeton atë. Dërguesi është ai që nis procesin e komunikimit. Hapi i dytë. Mesazhi. Mesazhi përbën thelbin e komunikimit. Ai mund të jetë oral, i shkruar, simbolik apo jo verbal. Për shembull, kur njerëzit flasin, e folura e tyre përbën mesazhin. Nëse shkruajnë një letër, fjalët dhe fjalitë e saj përbëjnë mesazhin, dhe nëse qajnë, lotët përbëjnë mesazhin. Hapi i tretë. Kanali. Është mjeti me anë të cilit realizohet komunikimi ndërmjet dërguesit dhe marrësit. Si kanal komunikimi mund të shërbej ajri, fleta ku shkruajmë, telekomunikacioni, sinjalistika, gjestet, prekja, nuhatja dhe shija. Hapi 4. Kodi. Kodi është një sistem rregullash për të shndruar shkronja, fjalë, tinguj, imazhe apo gjeste në forma të tjera përfaqësimi të përshtatshme për komunikim. Por, cili kod është më i rëndësishëm? Kodi më i rëndësishëm është kodi gjuhësor. Ai përbëhet nga gjuha e folur dhe e shkruar. Personat që janë afër ndajnë mendime, ndjenja, ide përmes gjuhës së folur, ndërsa gjuha e shkruar është ajo që zgjeron komunikimin në kohë dhe në hapësirë. Një hap tjetër shumë i rëndësishëm është marrësi. Marrësi është pala tjetër në komunikim, që pret mesazhin e dërguar nga dhënësi, që quhet ndryshe dhe deshifrues, sepse ka aftësinë të mendojë dhe të kuptojë mesazhin e marrë. Dhe hapi përfundimtar është reagimi. Marrësi, pasi ka marrë dhe ka përpunuar në mendjen e tij mesazhin, reagon ndaj dërguesit duke i kthyer përgjigje. Ky hap shumë i rëndësishëm na siguron për efektshmërinë e realizimit të procesit të komunikimit dhe na vërteton që marrësi ka kuptuar drejt mesazhin që i shpërsjell nga dërguesi. Pjesa e dytë e mësimit janë llojet e komunikimeve. Komunikimet janë të shumëllojshme, bazuar në qëllimet dhe nivelet e komunikimit. Atëherë, sipas qëllimeve që mund të ketë, komunikimi mund të jetë formal ose zyrtar, jo formal ose jo zyrtar, terapeutik e të tjerë.
Këtu vlen për të përmendur që komunikimi terapeutik realizohet mes mjekut dhe pacientit, ndërsa komunikimin formal, pra zyrtar, dhe jo formal jo zyrtar, e hasim në jetën e përditshme përmes shembujve të ndryshëm që do të diskutojmë së bashku. Megjithatë, komunikimet dahen edhe sipas niveleve. Dhe këtu po përmendim komunikimin intrapersonal, interpersonal, komunikimin në grupe të vogla dhe komunikimin publik. Ç'është komunikimi intrapersonal? Ndryshe këtë e quajmë komunikim me veten dhe është një fazë shumë e rëndësishme e organizimit të mendimeve e qëndrimeve personale para se të komunikojmë diçka të tjerëve. Komunikimi tjetër është komunikimi interpersonal. Kjo është forma më e gjerë e komunikimit dhe përfshin komunikimin e jetës sonë të përditshme. Ky komunikim realizohet mes dy ose më shumë personave. Komunikimi tjetër është ai në grupe të vogla. Realizohet në grupe të vogla personash, të cilët mblidhen për të komunikuar ide dhe mendime të motivuara nga një synim i përbashkët. Si shembull, do të shërbej mbledhja e stafit të mësuesve, karakteristike në një mbledhje të stafit pedagogjik. Por ka edhe raste të tjera. Komunikimi publik. Ky lloj komunikimi realizohet në grupe të mëdha njerëzish, ku zakonisht folësi publik i drejtohet publikut përmes fjalimesh që synojnë një ndikim në përmasa të gjera. Përveç fjalimit të hartuar me kujdes, folësi duhet të mbajë gjithashtu një qëndrim të dur fizik dhe të transmetojë me zë të qartë të plotë mendimet e tij. Të gjithë në kanë raste të ndjekin fjalime publike, duke qënë vetë pranishëm ose përmes televizionit. Pjesa e fundit e mësimit ose e tretë ishte: çfar mund të pengoj një komunikim? Me të drejtë lind pyetja, nëse nuk realizohet qofte edhe njëri nga hapat, ose elementet e komunikimit që përmendëm, a mund të dështoj komunikimi? Dhe përgjigja është po, sepse nëse nuk realizohet qofte edhe njëri nga hapat, ose elementet e komunikimit që tha më lartë, komunikimi mund të dështoj. Cilat janë atëre pengesat kryesore në realizimin e një komunikimi? Një nga këto pengesa mund të jetë e natyrës fiziologjike, që do të thotë që një person me aftësi ndryshe në të kuptuar nuk e merr siç duhet mesazhin e dërguesit. Pengesë tjetër është ajo mjedisore. Në një mjedis me zhurmë të lartë, komunikimi rrezikon të dështoj. I jemi koshien të gjithë që kjo ndodh kur jemi në një ambient me një zhurmë të lartë dhe komunikimi nuk realizohet me sukses. Pra dështon. Pengesa psikologjike. Edhe kjo është një lloj pengese, si shqetësimi, frika, ankthi, humbja e tolerancës e balancës emocionale, mosbesimi, keqkuptimi. Edhe këto janë disa nga faktorët psikologjik që patjetër çojnë në një dështim të komunikimit ose bëhen pengesë, mund të bëhen pengesë për një komunikim të suksesshëm. Çdo njëri prej ju ju ka ndodhur që të mos rezultojë komunikimi i suksesshëm, sepse ju ka zënë frika, ankthi, shqetësimi, ju ka humbur ndonjëherë balanca emocionale, keni qenë mosbesues, jeni keqkuptuar dhe si rezultat komunikimi ju ka dështuar. Në mbyllje bëhen të mundshme edhe pengesa shoqërore dhe kulturore. Kjo vjen si rezultat se shoqëria është e polarizuar, ka shtresa të ndryshme shoqërore, të cilat kanë tradita, zakone dhe sjellje të veçanta. Të mos harrojmë se ekzistojnë edhe ndryshimet etnike, kulturore dhe fetare. Edhe këto ndryshime mund ta vështirësojnë komunikimin. Pasi e kam shpjeguar të gjithë mësimin, do të kalojmë tek përgjigja, do t'u japim përgjigje të katër fotove në krye të mësimit. Në figurën e parë, si mendoni, çfarë komunikimi është ky që shikoni këtu? Pra është një djalë, student nxënës, i cili po lexon në bibliotekë disa libra, që do të thotë është një komunikim intrapersonal, që do të thotë të flasësh me veten. Në foton e dytë, është një komunikim jashtëzakonisht i përdorur në ditët tona digjitale, në një botë digjitale, ku vajza, zonja, po komunikon me të tjerët me anë të një celulari ose tablete. Në foton e tretë, kemi një komunikim me anë të gjesteve.
si kurse dhe në foton e fundit, sinjalistika e dukshme, pra jemi tek sinjalet e semaforit në një rrugë. Këto janë disa nga format e ndryshme të komunikimit midis njerëzve.